Hej. Njerëzit pa pisa dhe jeta e keqe, eshe se cilin që kotë qia vishe. Pa pik vullnite dhe pa pik shpreshe. Po bi me vjeti shola që na nisër lutna. Ta ne kthejna e mpishmën tha shuguta. Nuk në vje morën me thonë që pëtutna. Ondrën e kopi për qovesh të rëngëj i kalëgjë që petuna. S'munit me thonë këtë kërkusha me cik që nuk ka po se bile një herë. Me deke dhe shodri familjes vejten e kanoj se ka qilë mo këtë lafu tu që del budolla muna. Është që këtë kuqë kur gjofin që dënë gjithë kënë e s'provën zoti me depresin e qaj që ma shumë t'i kalën e apen vjetën që e kvitën këtë qytet që jom rritë e këm lënë cu pa shpytin gjithë sepe këm bën njetë kejtë jetën teme me jepë edhe pse kërkush ka me madit bo apetën këtë sen ka me bosë problem mjaftën që kur t'i ka përse jom vin shpirti alën këtë rrugë këm usil këm u konvojë që bosh dhe dit këm u konzoni që t'i ki me një pa pushim më një disi që andu dhku një njëri tre gënd që u lullë ti që ashtë një rantë dhe nuk ja besen a mund bujtet e ti për se cilin janë shkull që që me kujtes gënd arsyja pse merë në une me këtë e mërsh qajo arsyja që mishtin kondhej është fokti që djek se nuk e mojnë men herën e fundit ku zemra më ka kesh.